Sot konflikti ushtarak i cili ka kohë që ka nisur në Kosovë është përqendruar në Kosovën Jugore. Fshatrat në kufi me Maqedoninë janë përfshirë sot nga luftimet mes luftëtarëve të UÇK-s dhe forcave të ushtrisë serbe. Sipas burimeve shqiptare, më shumë se 60 automjete ushtarake kanë hyrë sot në Kaçanik. Dhe zëdhënësja OSBE-s Beatrice Lacoste ka deklaruar se mund të konfirmojë se gjendja në Kaçanik është e rëndë. Pra tensioni në fshatrat e Kosovës vazhdon të jetë i lartë. Ndërkaq diplomacia botërore po rrit përpjekjet e saj për të arritur një të bashkët mes palve. Christopher Hill, ambasadori amerikan në Shkup, ka qenë në Prishtinë për të biseduar me përfaqësues të UÇK-s lidhur me vendimin e tyre përfundimtar për nënshkrimin e marrëveshjes së grupit të kontaktit. Ndërsa ministri i jashtëm gjerman Joschka Fischer i ka deklaruar Beogradit zyrtar se prania e trupave ndërkombëtare në Jugosllavi është pjesë thelbësore e marrëveshjes. Pas Beogradit, Fischer ka udhëtuar drejt Prishtinës për t'u takuar me anëtarë të delegacionit shqiptar që ishin në Rambuje.